Siç ndodh gjithmonë në Shqipëri, duhet të vdesin njerëz që institucionet të sensibilizohen që rrugët kanë nevojë për siguri më të lartë. Një ditë pas aksidentit tragjik u vdiqën 4 persona, Bashkia e Shkodrës pretendon se ka marrë masa në këtë segment rrugor. Në fakt, masat konsistojnë në këto goma makinash, që sipas logjikës zvendësojnë barierat mbrojtëse të rrugës. Kaq mjafton të kuptosh se sa pak investohet për sigurinë dhe jetën e njerëzve në vendin tonë. Vendi ku ndodhi aksidenti, siç duket edhe nga pamjet, është një rrugë rurale në jurisdiksionin e Bashkisë Shkodër, por në fakt përveç tre tabelave të sinjalistikës, këtu nuk ka asnjë element tjetër që mund ta quash rrugë. Edhe autoriteti rrugor shqiptar thotë se fondet janë të kufizuara, ndaj ato para që kanë i kanë shpenzuar për këto tabela. 20 metra përpara se ka ndodhur aksidenti janë të vendosura tre tabela. Un kam hartuar para fillimit të sezonit turistik edhe një plan masash, ku është vendosur gjithë tabelat përkatëse për segmentin në fjalë, sepse është një zonë turistike. Kemi marrë disa shkresa nga drejtoria e policisë qarkullimit rrugor, dhe un kam dalë bashkë me shefin e qarkullimit të rrugor të qarkut Shkodër, dhe kemi inspektuar dhe kemi hartuar një plan ku të vendosim sinjalistik në pikat e rrezikut. Sipas të dhënave, drejtuesi mjetit të aksidentit të ndodhur të martën ka qenë përtej normave të lejuara të shpejtësisë. Por në fakt, kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër është se ky segment nuk quhet rrugë. Mungon ndriçimi, asfalti, tabelat paralajmëruese të rrezikut e të tjerë. Nëse këto elemente do të ishin, mund të kishte një shpresë për ato 4 jetë njerëzish.